Hej shippie, akonur këtu në video 3, jena këtu me The Crew Motorfest ose The Crew Trash si dhe thirë unë, se mja kanë put kot me emrin. Është hera parë që bëj video me The Crew, është një loj shumë e bukur që nxanë me Forza Horizonin, amo ka dhe ca gjona ma ekstra. Këtu ne jena me Graniti. Hello! Ok, me këtë mustagun e dy njështë të ndryshit. E laskerin me fulli, që ta s'fulla ma shumë. Qa makine këti mund? Herë. Cobra e pas ka logon, se një Cobra, Fordit nuk e qanë? Porraj, porraj se Fordra Ford GT është Sim, ja, okej. Ti pasë më të vjetër. Kërdi mirë, kërdi bugur. Okej, mapi është në Hawaii, pëse keni pa dhe të video granite që e ka shpegu. Êshtë vend shumë i bukur dhe kena për të eksploru. Hajde. Elisan, a di qa është një e mirë që të ndollë? Por da dhe prej kur kom lu me Ilberin që u shdo kaj, me ty nuk përna ndolla e problem, kështë që problemet i ka posu Ilberi. Ilber ka fajn, jo Alfa Jeti. Më s'pardar netrët, më se presh. Ja, ja, s'ka. Ka talo kur keq t'yla t'i theve. Harove se ka titullin video e vetëve që keme mu dhe ku? Shoferin ma dap në bot, diqka e shdo. Vëzitje me shoferin ma dap në bot, në dapet. Kena atë lindi në djelit për para. Nështë ta më mirë mjaftë të shpinën. Një përcen me me. O, Elisa, qaj të bë burë. Ja, do i dhe makinë, ishte plan im dikdo. Nale, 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 hajde i nga të majtë. Majtë, okej. Nuk kena shumë makina zinë Forza, këtu zë sa ka dalë loja. Dje dori dhe nga. 167 i kanë. 100 makina, a po i ke morë import nga 2 shetit. Po tash. Ma vetë tjetër atë. Tu jam prej 0, se dhe jam markant menzë. Do më da maj shpejt kok nane, pa një trem të t'kallu. Qa të? O, nu! O, ta! Ljastjo mi, ljastjo mi. Unë e mysh do. Edhe me njërë zutë për plasa. Kërët për të erë, da vësh. Për të qovim edhe first person një herë. Pak, bo zitje, mërë shme e bënd tja. E pas, a këtë si e klasë interiorin. Këto dy ekranet këshu. Qëpar kje e rekja burte? Mustang 2023. Pa qëpar Mustang nga cilja në e klasës? To ekranët i ka si i klasi. Nale, nale, veç pak të shanë, nale. Nale, nale, mas jek i kabre, nale, nale, nale. A i shët? What? Kur e kanë drumër e kështë Samira pas kanë do? Si e klasë më kështë? Bom, dhe përti shka shumë. E ve ka dorën si shqiptarë. A, me vëzit ka dole, me vëzit qete, qete dorën, onash. Te, shi ju. U, qa e ndërte e zetë e mërë? Arpom, jeeeen! U, qa malë, është në do më duke vetë e në Amerikë. E pëse në Amerikë, pëse në Hawaii, po. Amerika, po... Qa? Nuk është... Si me thani shullë sezani që e Shqipërisë. Ja, ja, nuk ka vështë njëjë. Kja Amerika, po këta me Amerikën të sen lidhjes kanë. Asë se kanë natyrën e njëjtë, asë njerëzit e njëjtë, asë kur gjëjë. Veç Amerikës ju ka tek me i morë me posë që të vend vetin për me shkun pushime edhe e kanë morë. Ta janë kej njerës tjerë për Amerikanë. Aqë shumë për plasa sa më ngrejt në rovët atë mrapë me najerë. Veç qërë e shfaru u gejë. U, qa u i tjo të eksi shë prisë. Kena orë të mdovët ka pjesa ku e këmbohën e vetë, jënë kështë shumë. O, Granit, jem mërëna në re. Në re? Si kur go këm pi re, po shkej. Hajde, e, cë dhe pak ta kalli rren? Oke, kallova re. O, da. Jet, jet. Qa tush, qa tuti. Sa buku. Sa posht jeti gënit. Unë jam të zbrit tok, pëm du mu bëkar. Oke, po vjeda unë. Së mune mërë të lusë 360 gradit? Transforma unë kërë, mune është me këti drejt posht. Jam hala shumë mrapa i herë për i të vijë. A s'ka buzë kjo? U, pa s'ka buzë këtë avioni, what the fuck? Krejt, ta në dhe. Gati 300 km në oqë. Minja, krejt. Okej, të shi jena me Mercedes, a këtu unë jam me GLC. Ti gërinë me qaj e? Unë e me C Coupe, do më dhonë ti e ki verzionin gjep kërri ta. Yes. Unë duke të jimi ma i ri, e? Do e pasëm shumë diamante për pare. Shumë makine bukur, oke. Që e du bua në ime? Pritë të erdo. Kam qa? Po. Ajde. Që në i ka ka interesant, së
di që kan mjell që të në të majt i shvaj peska. Para lullë dillit, han fare e unë e ti për para jene. Majt, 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 Nu, no, ce t'o bëdat militari camp, s'o shtria. O, oh, Elisa, ce t'a, që. Qo në gjithë këllur nesher. Qo në të bëj gare. Ta janë gara për veti. Militari camp. Ku ku ka qonë aji piktori austriak? A përshë një përshka qenë gjigant që t'ja? Përshka qenë, jina në përmali gërmë. Se po vedi peshka qenë najra. Nuk i pas e pida që të tukët. Ndjoth, qërë ndjoth largë. What the fuck? What? Ja, se pas e gërë një të fajnë, e pas e loja. Hajde, hajde, shkon djath. Shkon djath, o... Oh. Më falë për i për. Se s'kon t'nje kërtësh. Qënë është ai peshka qenë ashtore? Oh, e thyva gjitha. A i kapu në ikuna. Po, pësë të lëmbac. Ka pas ka këtë pusht. Të përshëm dhe. No, mos ishte njësë në dorat. Dhe playlista që. Po, ka i ka në edhe, pretë të vërë. Ka vini bukra në edhe. Pas ka di shkam. Më në vësau rrugë, pas të prishti. Kamiona në parkum, ka ka nëjë kompani gara. Si, si gjirot në vën? Eshtë të pozin edhe... Ato që shkam rrata, dhe të gjire dhe. Aj, të më nuk bo ka nëjë gjirim dhe ashtë portë. Dhe sa kjerri për me bo, plus që të me dit pak. Me bus dhe boni. Këtë erda? Një shkollë që të gara. Shkollë? Hajt a shohë. I guess, a përshku në shkollë. Aloha, komuna, a qa kja. Aloha i bjerë familje dhe mirë pafsh. Aloha, Elison, aloha. Mirë pafsh, në po familje, që do thonë? Mas jena me kerre familje. Dhe në dizelli. Kua e lidhe këtë. Te bebe përdora kështë matë një të rast, unë më shko ato a? Jo, në duke shumë me i shpejtë zë unë. Unë a? Unë asë që jam të jakë gazë, asë 30 km në orë. Kusë unë jam të shtyp maksimum. U, traktor. Të së më në midhë, anë, jo. Për interiori pas, ok. Për interiori në pas fakt vjetës, që ka da që i rikë? U, motor me 4 rota. Mëri motor me 2 rota? E ta shumë kështë me i shpejtë? Mëre, mëre. Hajt. Okej, okay, gërni, tja ku po vi, me motor, BMW. Up, up, kujdesu mës të qafën. Up. Kujdesu mës të qafën e thyma qafën. Për në govë ti, pa hajtë. Kujdesu mës të qafën e thej qafën. Sa bukur që e aktu me këtë lullet e roz. Ta morë motora, ne dolin 20 vetam për motora. E, mi roti gati. A të bëjmë i garë? I rjeti me bo garë. Me mu. Të shush ish par traktori këto. Traktori? Të shka ferma, hajte e vizitojmë. Sa pa mje bugur që një. Pas ka lësh, si kërë të me konë ferme derra. Ferma granitit. O, është të rritë e lisonin. Petë, hajde. Motori a për drita. Po e Lisan ku po der live para një muje. Ku? Ku ke një muje që s'ha pasyrën më? Par der gjigande ku po e Lisan. A më ish lirë, vish 2 euro e gjysë për kushtaj ke kilogrami. O, zot. A më në me prishë të dhe? O, zot. pishin. Së më në me dalë me në tu, a, ja. Ma hashasha, që që kemë? Valoj s'po diti, shka të që bëdo për... Speca, speca që e nga.
Kasolle, që ka këtu? Ti kasolle ku a ishë përdo? Këtë i me hisë përvej kam. Me shkja ka ka zonë që po kultivaj kanë gjona breshme. A i di ke marrë nisë mësë nga ka policia të ku në në thonë ju e keni bë? Për në e kena bë? E u? Ti gërni të unë, s'kam të bëjke. Op, në përpara të në tjelit. Në? O, farë pol mje për pola, ej. Po pra, o, sa bubë. Hajtë ndrejmë të mërën e makinë. Okej, okay, tash i mora i Porsche, është Porsche shumë shumë i bukur. Më duke 911 Spider, më duke, diçka e tje. Ooo, graniti të nga do sfit me makina amerikane, po makina gjermane më të mire, graniti. Me përveta ty! Makina gjermane më të mire, o graniti. Kur ti boti si kanë këtë ramat e makina? Ka me bo që fërperi është i do! Për pak e theba shofën. Ha, për pak u bonisim. Sa bukur plazhe këtu dhe. A i kem në Hawaii për një. Okej, okay, shkojna për mujt njollë të pensa. What? Okej. Okay. Sa u i bukur, nuk mune më në tu hiqë si në Forza. Se për shtashe në Forza më në shme në tu? Mune në shpehet, dhe i sa fillon në kallohu i ti... Të më në shkrejt të qëre me në tu. Po manio, s'ka manio. Ate hep të ona, hep të ona, ku mund është? Ja, s'ka shan. Ate gjena një ven. Vet? Ate ati shme, ate gjen rritën. Këm jam edhe kabrim, ku këtu i di mrejna. Ara, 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 ara. Pa në matar, edhe hep një. Prit. Para me na e lisan dikush jetën dhe me onu lind në qytë vend. Prej qëto që am pisho, na i ko pjesë qytetit vend, a që am i kom pjesë t'i shu dhe. Para me na, e ko njerë që jetën në Belgjik. E di, në kesh për ta. Apo vje me hypë mo? Prej, nuk hypë këtë dhe të. A dhe këne ka ujë o nëpë, në Safel. Shkova ka ujë edhe një më myta. Hajde se jetë rajt, hajde. Hajde te ona, kuptan. Jo, nuk kuptoj, jam budall. E, okej. Mas për shep ju e qap. Shup, hypa, hypa ngur. Hor, për shep që jetë tjetër përën e përshu tjetër përën. Ty, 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 mës bje, mës bje. Mës bjerë. A të mare e pëse shumë thjesht e shtu e ka uje. Së mërë thjesht. Hajde ti një erë pra vodhë. Tel përbod me, nga se vë bonota. Marë për rëndimi aty meq. Qa tu që më ta shumë i dhe? O, zot, vë shko mrapsh. Wo, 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 që e në këtë komardarët, që në? Dy shej ka. U, sa fort. Qa më në me do, mërë me to? To në qëmë 5.000 lekat herë në Shqipëri. A da, ka kanë të mira, që sa me do, që një traoli, shko në tjo. Hajde, kalim të kjo vrima, që ake të shpelë. Të shpellat shumë shumë pëlqenjë. Parë për rëndimi, a? Për rëndimi në kena mrapë, a? Qieli portokalli, shumë shumë për rëndimi në vështë Shqipërika. Në për këto vene turistike, në Belgjiko gjithë më në gri. Horrër. Rallë në e herë është pak blu qieli. A të pravaj me këtë qështë? Hëtë. Uuuu! Këtëve dhe ma bukëm, bukëm. Këtëve si anash. U, prap, këshu, që qëtë, si shpel, hajde. E, e, nalë, nalë, hajde këtë tërë, hajde këtë tërë, hajde. Kërët? Hajde bre këtë tërë. Tu jo. Ta o sigurë, ne? A dhe këshur e pomë njëm për pomë, a dhe më sfalë. Qëja e pomë, të kena një moment romantik e lisa. Oh, okej. Okay. Mira, qashtu. Qërat janë një të ejtës. A i kjerë jo të bëa zhurë me që e prish këtë romanticitet. E mi sa në bëa excited kjerë jam. E zë të jo si shpel të tash. Kom përqen shumë.
sa makina, dhe këtu bugara njërë. Dhe pas ta jena unë e greniti se vëtë futemi në përruj. Sa fort, dhe ja, diçka si kjo, nuk e ti. Imagino, ta kesh të ik rrugës për pun, ta kesh këtë rrugë. Ja, bre, ta shjetojnë këtë tishull, ta s'punojnë. Ta veç, ka në e apartament me shumë e qiro. Ta pore t'i morim për zgajshme, s'punak të vërkësh. Kamariera që ka nërë këtë edhe shërbysti e nërë për i Filipinëva, ku me t'pu. Sa bukur e. Sa është palma, nuk e di pse, po këtë gëta vajsitim. Wow, edhe unë për paramenej tash nëse kjo loj për duke t'ka që mirë, ka që t'ka që t'kollore, ka që t'kollore, ka që t'kollore, paramena gëto gjoshtë. Që dhe jetë në për këto venet bukra. Shky venet më këtuj, atë hotelin e madhë në Forza. Aha, gjoshtë. Kjo ishte video, shpes këtë përqyjë, mos arrujnë më bëj like edhe subscribe edhe shifin a video në radhës. Bye bye! Tung tung!